Zëvendës ndimësi i sekretarit Amerikan të shtetit Matthew Palmer ka përsëritur qëndrimin e Washingtonit se vendimi i Prishtinës për takse ndaj mallrave serbe duhet të pezullohet në mënyrë që të hapet rruga e dialogut me Beogradin. Por qëndrimi i kryeministrit Ramush Haradinaj rreth takses nuk ka ndryshuar. Ne veshojmë që ajo që është qëllimi i Amerikës është e yni për kthimin e dialogut, atë kërkojmë kthimin e dialogut. Pa, jemi të interesuar që kthehet dialogu, nuk e kuptojmë kurzimin. Don Kosova se ka kurzu asnjëherë dialogun. Edhe kur ne janë hek njohjet, edhe kur kemë dështuar Interpol, edhe kështu diçka. Unë mendoj që Beogradi çdo dialog në të rast. Pa shka lidhje taksa, hek taksën, e vendos taksën, ata nuk përdojnë dialog. E nuk humbë vesh Kosova nëse s'ndohë dialogu, humbë rajoni e humbë ma gjanë, pra është mirë mu këthy dialogu, taksa është këto, dhere njoje, do të mbede dhere njoje, beshaj për këta s'kini dilema mu. Kreu i qeverisë Haradinaj deklaroi se bashkësia ndërkombëtare nuk duhet ta pranojë shantazhin që është duke e bërë Serbia për vazhdimin e dialogut. E keqja e kësaj është pranimi i shantazheve të Serbisë. Serbia po bën shantazh, po atë nuk vinë në dialog, po çet kushte janë shantazhe këto. Nuk duhet më pranu këto shantazhe të Serbisë, mendoj se është gabim me pranuar një spall shantazhe, është shantazh i pastër. Nuk vinë dialog fa hekta. Më ne mujme ha, nuk vinë dialog pa u këthy në Interpol, pra nëse ashtu. Po kushkojmë kështu. Pra pranimi, vërtit është e avetshme, pranimi shantazheve që i bon Serbia për dialog. Edhe ne nuk kthejmë dialog shantazhu. Pra me shantazhe, nëse se hek te, nuk jena s'kusht, jenë shantazh. Pra i bon shantazh bashkisë në rëgadot, nëse se heket kjo nuk vinë dialog. Mirë, vazhdo. Nëse bojmë një listë kushzimeve, kishim kërkim faljen nga Serbia për krimet që ka bën Kosovë. Pastaj kishim kërkuar kthimin e të pagjeturve kështu me radhë. Kryeministri Haradinaj tha se marrëveshja finale me Serbinë është e papranueshme nëse është kundër interesave të Kosovës. Unë kam vetëm një problem. Çfarë shije do të ketë? Marrëveshja finale mes Kosovës dhe Serbisë, po gjithë ne, po ne që jetojmë në Kosovë, shqiptar, shqip, turq, rom, shkali, bosnjak, a do të ketë shije? A do të mujmë jetu me atë shije? E për këte jem i pa kompromis, ndaj kuj do qoftë, a është në koalicion, a është në opozit. A do tjetë partner sot, a partner në esër, a kundërshtar, politik, pse? Unë kam 50 vjetë tash, nëse kam jetë dhe do tjera, nuk du me jetu me i shije të keqe në venit tam. Pas gjitha saj që kom pa, që kom përjetu, që ka përjetu ki popull. Edhe ju siguroj që kush do të qoftë, që e prish këtë shije, të marveshjes finale nga kolegët e mi, le të shkon këtë donë, po unë të ta di rrugën time. Për çështjen e taksës prej 100% e vendosur për prodhimet e Serbisë dhe Bosnjës, kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka propozuar pezullimin e saj për një kohë të caktuar. Kërkesë kjo edhe SBA-ve për t'i hapur rrugë proceset e dialogut në Bruxelles. Gjatë kohës së pezullimit, sipas Veselit, institucionet e Kosovës nuk do të pranonin mallra nga Serbia dhe Bosnia, të cilat janë në kundërshtim me ligjet e Kosovës. Sipas kreut të kuvendit, Kosova asnjëherë nuk duhet të ketë qëndrim kundër SBA-ve përballë Serbisë. Janë bërë rreth 3 muaj që kur qeveria vendosi taksën doganore prej 100% për prodhimet me origjinë nga Bosnia dhe Serbia, si kundërpërgjigje ndaj agresivitetit politik dhe diplomatik të këtyre dy shteteve dhe qytetarëve si dhe mallrave të Kosovës.